Merhaba abi, vitre single cap olsun yani. Bro, kako ti je, friend? Da se ne popa čato bo. Kad će nam je pomasli, bro, što? Pravi malo, ne pi pušte, bro, gdje to pa? Saš, bro, kad će nas? E di, ja mo arre s'ki ne po nešku, bro. Ne pas mujt me moshti të vejre, ne bi shtoj. Co da? Arro, me kajtë. Ta kam vjet ty se mu finish. Je pa mi një që mi vjet në te. Qërë dhe a i pi ati i të kësa? Valen, shumë, mërë më ka qëtë pisija, bro. Ka njerë, sa dish. Valen ato ga bu, po hajt. Se s'pata me një minë që në jetë që në të majtë, po gjuhën që njerë që të ka njerë. Ja, ja, thashun e rrëqa ti, jo.